Më mirë shkojmë në live në një lidhje paralele me protagonistët Erzenit Alfred Deljallisi, trajneri i ekipit, por natyrisht është edhe Ardit Peposhi. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje gjithë. Kënaqësi që të jemi me ju dhe është bukur kur Erzeni është në sërish në futbollin e madh pasaj fitore 2-1 me Korabin. Deljallisi, cilat janë emocionet? Ishim me emocionet të jashtëzakonshme, çdo minutë që kalonte kushtoheshin emocionet, presioni ishte mbi ne. Ju arritët që ta mbanit skuadrën e Erzenit, natyrisht në një ndeshje emocionuese. E prisnit Korabin në këtë nivel? Jo, nuk e arrita unë, e arriti gjithë ekipi, gjithë çunat që kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, kanë qenë një vit sakrifice, një vit që nuk do harrohet lehtë për qytetin e Shakut. Këto djem janë heron, këto djem nuk e di se çfarë do ndodhi më brapa, por gjithmonë do jenë në memorien e çdo qytetari të Shakut. Okej. Okay. Duke parë ndeshjen që ishte një specifik, një ndeshje tekë kundërshtari, ne e dimë që ishte kundërshtar shumë i fortë, kishin vlerësuar maksimalisht ndeshjen, nuk kishte shenja në vlerësimin. Përkundërzi ishte një vlerësim maksimal i kundërshtarit që rastësisht ka arritur deri këtu ku është. Po ashtu ndeshja tregoi që ishte një kundërshtar një kokë fort, por ne në fund fare ja dolëm gjithë bashkë dhe për këtë zoj çunat që kanë mritë jashtëzakonshme. Pak to ne jemi askushi. Okej, ke pas shumë emocione besoj, sepse dëgjova edhe me që në realisë ka pas emocione gjatë gjithë ndeshjes, emocione të jashtëzakonshme, nuk e di, çdo minutë që kalon të rrisë në tensioni, por falënderimi i takon Zotit dhe jemi më njohës vetëm atit, që në të dhe pati ishte me ne. E kuptoj. Okej, Peposhi, kapiteni ekipit, një garanci në repartin defensiv. A mendonit që kjo ndeshje do të shkonte mbas 90 minutave? Kemi sinqert, ne kishim bërë zmetën që mos të shkonte në shtesë, por mrenda 90 minutave ta fitonim atë ndeshje, sepse çdo minutë që kalonte ishte në disfavorin ton, sepse kundërshtari gjithë përsipas se është një kundërshtar, mendoj që është kundërshtar cilësor, që ka cilësi dhe cilësitë e tyre, gjithë presioni këtë ndeshje mbi neve. Ka. Dhe sa do më kualitet kesh si ekip, sa do më cilësi të kesh në të tilla nishës, çdo gjë nga pothuajse baras peshohet. Edhe thjesht mendoja që edhe kur shkoj në shtesë, kisha besimin absolut të gjithë ekipit që ne do ja dinim në fund ashtu siç ja dolëm dhe gjej rastin këtu. Falenderoj gjithë çunat. Okej. Okay. Dhe gjithë tifozat, dhe gjithë familjarët tonë që na kanë mbështetur. Okej. Okay. Je në fund i arritëm qëllimin, i arritëm objektivin. Je kapiteni ekipit, do mbetet grupi, çka keni bizetuar, do forcohet Erzeni, sepse ka pasur një sezon shumë bukur, përveç 2 muajve të fundit që pati oscilacione. Shiko, ku kam qenë i fund tek emisioni juaj dhe ti, mos gabë, kemi qenë vendin e tretë, po. Dhe ku do jeni në fund. Unë thash, shpresoj që të arrim objektivin që është mbijetesa, dhe e pam që kemi vuqë shumë për të arrit objektiv. Përsa i përket sezonit tjetër, unë mendoj se gjithë, po thuj se pjesa më dërmuese e titullarëve është me kontrata 2-vjeçare, por do ulemi, do flasim me presidencën, do shikojmë çfarë projekti ka për vitin tjetër. Super. Dhe mbas projektit, mbas të situatave që do na vijnë patjetër, edhe do vendosim. Okej. Okay. Shumë mirë. Për këtë sezon tjetër. Super. Deljallisi, ju jeni ndër trajnerët e rinj tashmë, nuk jeni as 30 vjeç. Nuk e di moshën eksakt, po e di që futesh tek Young Generation of Training. Do qëndrosh vitin tjetër, si e ke planin? Do ta shijojmë në qendrimin superior, një realim kohës se si do shkojnë gjëra. Unë jetoj këtu, unë jam shërbim qytetit, kështu që sot është ditë festë për lojtarët, për ne të gjithë bashkë, për njerëzit që na kanë mbështetur, edhe për familjet tona që janë shkatruar, Okej. E di që jeni në fest, e di që keni muzikë atje dhe shijoni çdo moment. Faleminderit që ndërryt në emision. Natyrisht ju urojmë gjithë mirat dhe një sezon të mbar vitin tjetër. Shijoni festën. Faleminderit për mbështetjen dhe suportin që gjithmonë i kemi dhënë këtij ekipi. Faleminderit shumë. Faleminderit, përshëndetje gjithë. Kënaqësi.